Jeni gjithë një me Radio Kosova 2 në program të mëngjesit. Do të ndalemi tashmë tek një festival shumë i veçantë, që realisht sot do të nisë edicionin e parë. Është Solar Fest, që vjen nga klubi i astronomëve të Kosovës. Do të kemi aktivitete sot, por edhe gjatë 2-3 ditëve të ardhshme, kuadër të këtij festivali në Kosovë. Një festival që i kushtohet yllit më të afërt të tokës, e që është dielli. Është këtu në studio Fjola Rama nga klubi astronomëve të Kosovës. Mirëseri dhe Fjola. Mirëseri gjeta. Një festival që më la përshtypje fillimisht, po, festivali diellit ose Solar Fest siç ju e keni quajtur. Po, është festivali i parë që mbahet në Prishtinë. Vitet më parë, para 5 viteve, është mbahet një i tillë në qytetin e Prizrenit, ku ne kemi tash kemi marrë dhe kemi trashëgu prej aty, po e sjellim në Prishtinë. Është një event kryesisht, më thon, është eventi më i madh në Kosovë, që mbahet për diellin. Tu e di që dielli është ylli më i afërt me tokës, është burimi i dritës nxehtësit për tokën dhe gjitha planetet e tjera, rëndësia e tij është shumë e madhe. Dhe njëkohësisht atëherë ne, duke pa rëndësinë, mungesën që kemi në vendin tonë, që shumë pak shkolla ose shumë pak qytetarë e njohin astronominë në anën praktike, se në teori gjithë besoj kanë njohuri, por nga ana praktike mungon kjo gjë. Kemi menduar që si klub marrim disa teleskop që i kemi, t'i vendosim sheshin zaje pa eziti dhe t'i ofrojmë qytetarëve mundësinë me vrojtum, me pa diellin. Po, keni pas aktivitetet ndryshme vrojtuese edhe në të kaluarën, që i keni bërë thirrje edhe nxënësve të rinjve, por edhe qytetarëve tjerë që t'jenë pjesë e këtyre aktiviteteve vazhdimisht në kuadër të klubit të astronomëve të Kosovës, ndërkash që tashmë i keni shndërruar në një festival. Që e keni organizuar pikrisht sot në ditën më të gjatë të vitit. Po, është pas solsticit veror. Ku dita do të jetë më e gjatë e vitit dhe nata do të jetë më e shkurtër dhe kemi marrë si shkas edhe këtë apo jo. Po, është kjo, kryesisht mund të jetë kjo, se e dim që dielli me datën 21 qershor, pra sot, gjendet në pikën në zenit. Pra është diell ndalimi, quhet në termat e shkencës, ku dielli ndalon një kohë gjatë në pikën më të lartë e tij, rrezet e tij janë pingul me tokën dhe mundësia e vërtetimit mund të jetë shumë më mirë sa ditëve tjera. Në çdo ditë jemi të observatorë Prishtinës, çdo ditë kemi shkolla, mësafer, kemi vizita të ndryshme dhe e shohim diellin, por çu shihet sot është diçka më e ndryshe se ditëve tjera. Mund të vrej më shumë njolla diellore, mund të vrej më shumë ato shpërtimet që ka ai dhe është një mundësi të jetë më e mirë. Po, koha do të jetë e favorshme, po, për koha, ta parë. E kemi parë që është koha mirë, se gjithashtu ne kohën kur dojmë me bavrojtime, konsultohemi me meteorolog, i kemi disa meteorolog që janë pjesë e klubit, gjithashtu jemi në kontakt në kohën me ata, kur në moment që është koha mirë, na veç që bëjmë thirrjet tona në rrjetet sociale edhe vinë qytetarë. Po, është mënyra më e lehtë ndoshta për të përhapur informacionin sa i përket ngjarjeve dhe aktiviteteve që ju vazhdimisht i keni. Sa kanë treguar interesim qytetarët për qenë pjesë e këtij Solar Festit ose për të vrojtuar sot gjatë ditës me ju? E interesimi është shumë i madh. Tani sapo jemi në përgatitje, duke qitë pajisjet tona që jemi në ekipa të, shumë njerëz po vinë, çka po ndodh, çka kemi më pa. Na pyetën ndërkohë, pritni edhe pak edhe një orë se eventi fillon në orën 1. Kështu që pyetën pritni edhe pak, e hajde në orën 1 e mundi me pa diellin. Wow, ne kemi një moto klubi jon. Është motja wow. Se kushdo që vjen me vrojtu, qoftë në shenë, qoftë e objekti, observatorit Prishtinës, në moment që hynë aty e ka një wow. Kështu që kushdo që po vjen... Që të regon një qudi, ndoshta. Të regon një qudi, një hapsir, që nuk e kanë pas shumë shpesh. Po, dhe të regon që është shumë interesant, që nuk e kanë pas një herë. Edhe është ajo wow, atë në bëvasohen shumë ato që ka përshojnë, se në djelen nuk e kemi mundësi me pa me sy të lirë. Gjithmonë duhet me përdor pajisjet, syza solare, gjithashtu syza solare duhet ta cekit që janë falas për qytetarësat. Po, për gjitha ta që do t'jenë në shesh në Prishtinë. Kurdo që ofrohet me pa me teleskop, do t'i dhurohet edhe një palë sy solare falas për neve. Po, nga ora 13 do t'jetë, për gjitha ta që janë duke na dëgjuar. Po, dhe që mund ta shohin diellin me syzet. Me syzet solare, me teleskop, edhe gjitha metodat tjera që kemi metodën e projektimit, kemi me një teleskop hidrogen alfa, që mundemi pa shpërtimet e ti më mirë, kemi metodën e detektimit njollave diellore, e gjitha këto që ofrohen. Po, në anën tjetër është observatori që është një hapësir ku po ju mundëson pak ma tepër studimet në fushën e astronomisë, apo jo? Po, një hapësir e dedikuar pikrish për këtë punë. Observatori ka ekzistuar qysh për viteve 1970,
është përdor për një muaj vetëm në ato kohë dhe nuk është përdor më për atë çka është ndërtu. Edhe na në vitin me tramet korrekt vitin 2022, vitin e kaluar, e kemi marrë klubin jonë, e kemi rifunksionalizuar dhe kemi rikthy prapë për ato çka duhet. Kemi bërë sa investime aty po. Kemi bërë sa investime, kemi vendosur një teleskop statik i cili tonkon është aty, tonkon një ekipa pjesë klubit. Edhe janë të kohën që ndrojnë kushdo që vjen edhe për vizit, rastësisht që kalën dërmarë me vizitua dhe pra ato që s'kresisht ne vizita data që i caktoj ma shumë i kemi për mes e-mailës edhe numrit kontaktus që i kemi, rrjetet tona sociale që mundem e na gjithë, Astronomy Club of Kosova është, dhe vendosim vi njerës. Por rëndësishmja e këtij observatorit është se duke ditë që rre Ballkani, po i marr shtetet fqinë, Shqipëria nuk ka, Maqedonia nuk ka, Malezi nuk ka, Bosnia Hercegovina nuk ka. Pra Kosova që ka një observator është edhe Serbia. Edhe jemi na, do të thonë jemi shumë e fat, më më thon jemi tu bën një revolucion shumë të madh për astronominë. Po foli për pjesën e Ballkanit. Po, në anën tjetër sa është interesimi gjeneratave të reja për ta studiuar astronominë? Interesimi është i madh, po fatkeqësisht në Kosovë mungon një fushë veçantë, tamam një deg për astronomi. Po tash prej që kemi bë hapjen për shoh shumë nxënës që po vijnë, për shoh që janë shumë me pasion, po e duan astronominë dhe kanë qejf me studiu. Ne kemi edhe një mundësi për ta, kemi një bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Ku kemi me marrë këta nxënës që janë madhësi që janë zakonshme për astronomi dhe pastaj do të trajnohen, do të mbajmë kuize, do të mbajmë si kanë filluar këto trajnime këto kuize? Jo, jemi njerë duke i barë mërmullimin e listën, jemi të përgatit listën dhe pastaj pas njësa kohë do të fillojmë dhe do të trajnohem nxënësi dhe do t'i ofrojmë një mundësi që me pas sa do pak një shkollë dvogël për branda, mas specifike branda. Sa do tjetë numri atyreve që do të përfitojnë? Dhe i tash lista që ka rrit dhe në 70 numri në gjëndzve dhe janë kresin në gjëndz shkollës filore ma shumë. Po në tash alo kemi dhe i sa të përfundan veras, zakonisht ne verën e shfridzojmë për me pas vrejtime. Kështu pastaj ta pa interesimin pastaj sezonin e dimrit besoj që do të fillojmë me trajnime me këto gjëra të tjera që i kemi. Pse është rëndësishme ta studiojnë astronominë? Astronomia, duke di që po jemi qëto të jetu edhe ka dhe shka që atje nalt, dëna me di shka ka që atje nalt, a dhe këtojmë shka ka për te gjithësis. Êshtë një interesim edhe nga na juaj këtë drejtim. Po, unë jem student e gjeografisë, kështë që e një sa do pak e kom një bas, edhe alo vazhdoj me dit, adin, unë e di për tokën, po s'di... Qëto dit më sonë gjëra treja, sigurisht. Dume më su prama për planet, a vëden, i gjen disa karakteristika, forma që shduket me teleskop, avden, këto jenë shumë që qëtyn me edasht edhe me vazhdu me u bashku, me bo pjese këty në klubef, se mu i me thonë që në Prishtinë është klube jonë, po du me e cek një vajzë në Kaçanik, është një Aulona Qaka, një nëzënë që e shkollës së mesmësh, në klasën e 11-12, ka një klub ACK në Bulat, më thonë, aqere, aq pasion që ka astronomin, e shumë e dan, e ka themelu një klub dë vetin për astronomi, dhe aja po e pej afron ma shumë qëtëtarve Kaçanikut, dhe nëzënëzë atë pjesën praktike të astronomisë. Në ta njërës të tjilë, i posedo. Po, njërës të tjilë kemi kudon Kosovë, kemi në Frejzaj, kemi në Vështre, kemi në Prizren, dhe kudo qytetet tjera, që jenë... Kështë si rëndësishme të bëhem bashkë gjithë këta talent po, për t'i motivuar edhe të tjerët, po, ta studion, të mësojnë për astronominë. Ne kemi një thënje, one people, one sky. Një njërës, një qilë. Dhe thonë, qilë është ai të cilë në ambulant të gjithve, dhe na bashkon të gjithëve. Shtëpia të gjithëve. Shtëpia të gjithëve. Unë të falenderoj shumë që ishe sot pjesë e programit mëngjesit këtu në Radio Kosova 2 e t'i ftojmë bashkë gjithë ata që duan ta shohin diellin me teleskop sot nga ora 13 në sheshin kryesor të Prishtinës. Ju presim atë, ju uroj që të kemi sa më shumë vizitor sot, të ketë sa më shumë njerëz të interesuar. Po për vetë sot, e thash që kemi... Po, është solar festi që nisë sot realisht sot. Me këtë ngjarje, por që do tjetë edhe, edhe në datën... Edhe me datën 23, 24, 25, është një event of mund dhe gajnë, është festival, edhe e mund me qytë si festivali hënës, ku me datën 23 do t'jemi në preore state më bremjes, në ranjezet, në sheshin zaje pajasidje prap me teleskop, ku që të tojtë mundën me pa hënën.
ndërsa me 24 me 25 kanë mundësi marrë të observatorit Prishtinë që gjendet tek Pallati i Rinisë dhe prapa atë bëhet vërtimi për hënën. Vazhdojnë. Po, dielli dhe hëna do të jenë në fokus të këtyre ditëve në kuadër të Solar Festit. Faleminderit shumë që ishe sot me dëgjuesit e programit mëngjesit edhe na ke sjell informacione sa i përket Solar Festit, por jo vetëm. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ju mirpras sot në shesh. Faleminderit shumë. Patjetër, koha mbi gjithë atje të mirë që ta shohim sa më qartë diellin me teleskop. Këtu në studio ishte Fjolla Rama nga klubi i astronomëve të Kosovës. Nis sot Solar Festi, një festival i veçantë që ka në fokus yllin më të afërt të tokës, që është dielli, për të vazhduar pastaj me hënën në datat 24 dhe 25 të këtij muaji.